Javdishme historisë sonë, lufta qlirimtare është në bankën e të akuzuarve në Hagë. Lufta jonë qlirimtare po gjykohet. Ata kanë kontribut në shtet, Hashim Thaçi, Jakub Krasniqi, Kadri Veseli e Recep Selimi po gjykohen. Pra kjo Republikë është fitore. Themelet e saj janë të skalitura me gjakun e dëshmorëve. Janë të ngritura mbi sakrificën e atyre që zgjodhen lirinë mbi jetën. Prandaj sot, në këtë ditë shumë të rëndësishme për popullin tonë, ne përulemi me mirënjohje. Para familjeve të dëshmorëve, para luftarëve të lirisë, para çdo qytetari që kontriboi për këtë ditë, dhe përulemi me mirënjohje edhe para aleatëve tonë. Në orët më të errta të historisë sonë, bota demokratike nuk heshti. Ndërhyrja e NATO-s ishte momenti kur ndërgjegja e qytetërimit u bë mburoj e Kosovës. U jemi përjetësisht mirënjohës Shtetet Bashkuara të Amerikës, miku tonë të madh dhe aleatit tonë strategjik që qëndruan në anën e duhur të historisë. Faleminderit vendeve të Bashkimit Evropian dhe çdo shteti që njohui pavarësinë tonë. Faleminderit ushtarëve të KFOR-it që garantuan paqen dhe sigurinë në tokën tonë. Kosova nuk harron. Kosova ditë nderoj miqt dhe Kosova mbetet e palëkundur në aleancat e saj euro-atlantike, sepse liria jonë është merit edhe miqve tonë. Të nderuar të pranishëm, shtetësia nuk është vetëm flamur dhe himn, është siguri dhe drejtësi. Është rujtje e së vërtetës sonë historike, sot festojmë, por njëkohësisht edhe reflektojmë, sepse ndërkohë që ne ndërtojmë të ardhmen, pjesa më e lavdishme e historisë sonë, lufta qlirimtare është në bankën e të akuzuarve në Hagë. Lufta jonë qlirimtare po gjykohet. Ata kanë kontribut në shtet, Hashim Thaçi, Jakub Krasniqi, Kadri Veseli e Recep Selimi po gjykohen. Dhe sot du ta themi qartë dhe me vendosmëri. Besimi i Kosovës në drejtësinë ndërkombëtare nuk duhet tradhtuar. Ne nuk lejojmë që historia të rishkruhet në kurriz të sakrificës sonë. Ne nuk pranojmë barazi artificiale mes agresorit shtetëror serb dhe rezistencës sonë për liri. Ne nuk pranojmë që drejtësia të bëhet selektive. UÇK-ja nuk ishte ndërmarrje kriminale, ishte ushtri çlirimtare. Ishte përgjigje ndaj shtypjes, ishte zëri një popullit që nuk ishte më rrugë tjetër. Kosova kërkon drejtësi, por drejtësi të vërtetë. Drejtësi që nuk relativizon sakrificën, drejtësi që nuk i nështrohet politikës, sepse liria jonë nuk është krim. Pavarësia jonë nuk është gabim historik. Ajo është e drejtë e fituar me shumë heronj, dëshmor, martir dhe me përkrahjen e aleatëve tonë. Të nderuar të pranishëm, Kosova është realitet i pakthyeshëm. Shteti ynë është projekt i përfunduar i lirisë. Sfida kemi, betejë kemi. Por ne do të triumfojmë. Shtetin tonë do të bëjmë më të fortë, institucione më efikase, drejtësinë më të barabartë, demokracinë më funksionale, por mbi të gjitha do të ruajmë kujtesën tonë, sepse një popull që harron sakrificën rrezikon ta humbas lirinë. Dhe ne nuk do ta humbasim. Kosova është shtëpia jonë, është amaneti ynë, është përgjegjësia jonë, liria jonë ka emra, ka varre, ka histori që nuk shlyhen. Dhe mbi këto sakrifica qëndron Republika jonë, e lirë, sovrane dhe përjetshme, gëzuar ditën e pavarësisë, gëzuar ditën e shtetësisë Kosovës. Faleminderit.